Kryeministri nuk ndalet, jep lajmin e madh për gjithë shqiptarët, nga 1 janari nis revolucioni. Kryeministri Edi Rama ka dhënë një lajm të madh për gjithë shqiptarët. Kryeministri ka njoftuar se nga data 1 janar 2020 do të ofrohen 472 shërbime me aplikacione online përmes smartphone-it apo kompjuterit. Ai ka deklaruar se qytetarëve nuk do të kërkohen më dosje me dokumenta shtetërore, por vetëm dokumenta që janë individual dhe të gjitha dokumentat shtetëror të nevojshme për dosjen do të sigurohen nga vetë administrata. Sipas Ramës, ky revolucion do të shkurtoj kohën e humbur për të marrë një shërbim dhe do të eliminojë rrushfetin. Ja dhe njoftimi plot. Nga data 1 janar nis revolucioni digital me shërbimet për qytetarët me 472 shërbime që deri sot kërkohen në radhë nëpër sportele dhe do të kërkohen me aplikime online përmes smartphone-it apo kompjuterit. Qytetarëve nuk do të kërkohet më dosje me dokumenta shtetërore, por vetëm dokumenta që janë individual dhe të gjitha dokumentat shtetërore të nevojshme për dosjen do të sigurohen nga vetë administrata. Qytetarët do të mund të ndjekin online ecurinë e aplikimit të tyre dhe do të paraqiten në sportel për të marrë shërbimin afatin e përcaktuar ligjor. Ky revolucion do të zhduk të gjitha radhët për këto aplikime, shkurtojnë kohën e humbur për të marrë një shërbim, eliminojnë masivisht rrushfetin. Në qershor, do të hynë online bloku i dytë i shërbimeve dhe deri në fund të vitit 2020, të gjitha shërbimet me pak përjashtime pa evidentueshme do të për shkak të nevojës së paraqitjes së personit për një aplikim, do të bëhen online.